vllai dhe një familjar një pacientin infektiv kanë hyrë në spital duke dhunuar dhe një mjekje, më parë ata u konfliktuan edhe me rojen. Por për të mësuar më shumë, ne do të kemi pas pa kolegen Angie Musaj, por në këto momente ne kemi zotin Fatmir Brahimaj, kreu i urdhrit të mjekve. Zoti Brahimaj, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Zoti Brahimaj, nuk është rasti i parë në fakt për hir të së vërtetës, të gjithë ne kemi qenë për një arsye apo për një tjetër në dyert e çdo spitali të vendit, e sidomos edhe në kryeqytet. Cili është komenti juaj për këtë rast ku sërish goditet një prej bluzave të bardhë? Së pari, shpreh keqardhjen për ndodhjen e këtij incidenti. Së dyti, dua të shpreh mbështetjen maksimale të urdhit të mjekëve për kolegët e dhunuar. Së treti, dua të ritheksoj dhe të ngrës zërin fort se dhuna është e pa tolerushme, është e pa falshme. Kushdo që ngredorë ndaj bluzës e bardhë duhet kujtoj që ka për para një njeri që sakrifikon jo vetëm ai, por dhe familia e ti për të bërë detyrën si duhet. Duhet të kujtoj që ka për para një njeri që lufton me vdekjen gjithnjë për të triumfuar jeta ndaj saj. Duhet të kujtoj që ne të gjithë bashkë, gjithë elementët e shoqërisë, duhet të ngrenë zërin fort dhe mbase është momenti për veprime urgjente për ta luftuar dhunën ndaj bluzave të bardha. Sepse si thash, është e pafalshme. Roli i mjekëve dhe gjithë personelit shëndetësor u kuptua, besoj, me pandeminë që nuk është larg. E pan dhe me të drejtë njerëzit i quajtën heronj, i duar trokitën, shprehen respektin, mirënjohjen, i nderuan, i vlerësuan, por tani, për fat të keq, shikojmë era erës dhunë fizike, por shpesh ka edhe dhunë psikologjike. E kuptoj. Ka ngritje zëri, ka ofezat të ndryshme, për shumë herë, jo për fajt të mjekëve. E kuptoj. Zoti Brahimaj, a keni ju si le të themi si kreu i urdhit mjekëve, a keni shifra e statistika sa është në total numri i mjekëve të dhunuar gjatë këtyre viteve të fundit në vendin tonë dhe kush vit ka pasur le të themi më shumë rritje? Sigurisht që neve nuk mund të themi çdo akt, duhet të theksoj çdo akt është i pafalshëm. Neve kemi bërë një anketë para disa vitesh dhe personeli shprehte se të gjithë kishin patur, në mos dhunë fizike, kishin pasur dhunë verbale, dhunë psikologjike. Dhe, pra rastet janë alarmante. Ngrinin me forcë sigurin në punë, në ambientet e punës. Sidomos personeli mjekësor duhet jetë i qetë të ushtrojë si duhet profesionin e ti, të bëjmë më të mirën e mundshme. Sepse, në qofë se një person i pandërgjeshëm, i pasjellshëm, mjafton të nevrikosi mjekun apo personelin tjetër, sigurisht ai nuk do të jetë i mundur të japi maksimumin e ti edhe në të sëmurët e radhës që vinë pas ti. E kuptoj. Pra, shumë e rëndësishme që ne të kemi një të demonstrojmë gjithnjë, një edukat qytetare, një kultur të nivelit të duhur në marrëdhëniet mjek-pacient. E drejt. Zoti Ibrahimaj, a keni marrë ju masa për të pezulluar mjek të cilët në një mënyrë apo në një tjetër kanë bërë mjekime të gabuara që më pas kanë qenë fatale për humbjen e jetës pacientëve? Keni raste? Ju falenderoj edhe për këtë pyetje, sepse dua të bëj të ditur që një nga detyrat tona është edhe mbrojtja e publikut nga kequshtrimi i profesionit. Por, tek ne, mbase për tradit, apo për shkak të një fare gërësie që kanë ndaj bluzave të bardha, disa njerëz, kërkojnë, se kanë pretendime të egzageruara dhe shkojnë në duan dënime maksimale, duan përfitime ekonomike të tilla që ka përzejnë
kompetencat tona dhe shkojnë në procese gjyqësore që hera herës me problematikat që kanë me atë kozgjatjen e madhe të tyre, i lënë edhe të pakënaqur. Unë do të thosha që është mirë që të vinë tek neve, të drejtohen, sepse edhe neve kemi hequr leje ushtrimi profesioni, edhe ne kemi masa të ndryshme ndaj mjekëve, sa për t'ja bërë të ditur publikut, pa? Ne nisim me masa që nga vërejtje, që nga detyrime për të kualifikuar mjekut, i themi pra ke nevoj të kualifikohesh një muaj, dy muaj, një vit, në varsi të gravitetit të gabimit që ka bërë, po ashtu deri në heqjen e ushtrimit të profesionit që është masa më e rëndë. Po, po keni marrë ju masa tilla për shkakun? Po, po kemi marrë. Sa mjek në total mund të jetë hequr e drejta e ushtrimit të profesionit? Nuk e kam parasysh tash shifrën, po shumica janë nga gjykatat. Ne kemi zbatuar vendimet e gjykatave, se ju thash. Dhe në bazë të ligjit kur shkon problemi. Po, nëse është vendimi i gjykatës, ju jeni detyruar, thash se ju kishit një mekanizëm për ta bërë pa shkuar në gjykatë, ashtu. Jo, në qofë se shkojnë në gjykatë, ne e bëjmë, po kur drejtojnë tek neve. Kur shkojnë në gjykatë, ne e pezullojmë, sepse ne nuk mund të bëjmë gjykim paralel dhe të pezullojmë vendimet e gjykatave. Ndërko, prandaj, e kuptoj, Zoti Ibrahimaj, a është dosje, por ne presim deri sa të mbarojmë në procesin gjyqësor. E kuptoj, Zoti Ibrahimaj, a është shkak për shembull mungesa e mjekëve, për shembull në urgjencë apo në spitale të tjera, për shkak se duhet të jenë në turn për shembull 2 apo 3 mjek, nuk e di, sipas rregullit dhe është 1 për shkak të mungesës së personelit mjekësor. Është ky një shkak që më pas lindin edhe përplasjet mes qytet familjarëve të pacientëve dhe mjekëve për shkak të fluksit të madh dhe të numrit vogël të personelit mjekësor. Këto veprime nuk e lehtësojnë punën e mjekut kur është i mbi ngarkuar. Përkundrazi e vështirësojnë atë që kërkojnë shërbimin e shpejt e vonohet më shumë nga këto debate të kota apo nga aktet e tjera pastaj që e rëndojnë më shumë situatën. Unë do të thosha që kur shofin të tilla duhen të bashkëpunojnë më mirë për ta bërë dhe për të marrë në kohën e dur shërbimin. Me debate, me ofeza, me grindje, nuk e ndihmojnë problemin, përkundrazi e agravojnë e rëndojnë më shumë atë. Ndërkohë, Zoti Ibrahimaj, ju si kreu i urdhrit të mjekëve, sigurisht që jeni në mbrojtje të mjekëve, padyshim të kolegëve tuaj, po ju vetë paralel, pra si urdhër i mjekut, bëni inspektime në për, jo vetëm në kryeqytet, por edhe në për qendra tjera spitalore rajonale të vendit, bëni anketime se si mjekët sillen, çfarë perceptimi kanë përballë opinionit publik. Patjetër, urdhri i mjekëve ka 12 këshilla rajonale që funksionojnë normalisht në përrethe, nuk është se ne veprojmë vetëm ne në Tiranë, edhe të tjerët jo. Problematika është pak a shumë e ngjashme e njëjtë, mund të them, në të gjithë vendin dhe neve era herës në linjat tona bëjmë analiza, bëjmë kontrole, bëjmë takime të ndryshme ku vinë dhe përfaqësues të administratës apo të organeve të tjera të institucioneve publike dhe në partneritet me ta ne gjykojmë dhe bëjmë pastaj ndërmarrim veprime tonat apo të përbashkëta me ta. Faleminderit Zoti Ibrahimaj për kohën, ishte kënaqësi që zhvilluam këtë intervistë së bashku, kuptohet për dhënë mesazhe që mjekët nuk duhet dhunohen. Juve dhe për mesazhet e duhura që besoj kemi dhënë bashkarisht. Patjetër. Faleminderit. Ishim me Fatmir Ibrahimaj, kreu i urdhrit të mjekëve.